Understand me.
van de Live Mix Factor. Fantastike. Është ekzaltuar publiku, një profesioniste absolute e muzikës, këndoi live Mix Factor. Kemi kërcyer dhe jemi kënaqur të gjithë shumë për ty. Patë mundësi ta shihe sonte skenën nga një kënd tjetër. E sfidove frikën të alergjisë? E sfidova frikën dhe e kuptova pse kati 2 dhe kati 3 kënaqen aq shumë njerëz. Kishte shumë bukur të shikoje një herë juve. Të shikoje një herë juve kështu nga lart, se ju na keni parë në çdo javë. Jo, vërtet që kjo kam përshtypjen që do jetë një performancë që në zemën time do t'jetë shumë gjatë, do t'jetë shumë gjatë, sepse përqejt që në Eurovision kemë gatur performancat jashtë zakonshme, po kur mendoj që dhe në Shqipëri është e mundur që t'kesh skenat të tila, performancat të tila, besoj se Republiku e mbështet shumë herë më mirë, kur shikon një përkushtim ka është të matë që vinë nga një staf gjigande, dhe unë vërtet jam shumë e lumtur të sot. Juliana, do më thuash si je ndjerë dhe çfarë ke menduar kur të erdhi propozimi për të qenë një nga katër antarët e jurisë X Factor? Absolutisht e privilegjuar, absolutisht e nderuar për të qenë në këtë panel jurie me tre kolegë të jashtëzakonshëm, të mrekullueshëm, tre miq që unë nga zemra i vlerësoj të gjitha komentet e tyre, të gjitha vlerësimet e tyre që kanë bërë gjatë gjithë këtyre kohëve. Jam ndjerë shumë e lumtur edhe fakti që kemi qenë në këtë skenë, me këtë publik, me publikun që na shikon nga shtëpitë, që kemi bërë për herë të parë të X Factor të parë, do të jetë vërtet në mendjen time shumë gjatë. Kur Vera të komunikoi faktin që kategoria që do të drejtoje do të ishin vajzat, ke thënë, është një nga telefonatat më të lumtura të jetës time. Pse? Po besoj se shkuptua e çik se. Se vajzat të mbi zotërojnë por qishëm, po jo. Vërtet që vajzat të i kam dashur unë, i dua shumë, edhe mendoja vërtet që do ishte një kategori që do më jepte mua në radhë të parë mundësinë për të punuar fort me to, për t'u dhënë atë çfarë unë në kaq shumë vite pune jam munduar ta fitoj me të kënduarin në live. Edhe detyrimisht që për ato do të ishte shumë më e thjeshtë dhe unë nuk zova shumë që ta kisha këtë kategori në dorën time dhe të punoja shumë me të. Besoj që vërtet kam patur mundësinë të punoj me katër vajza, sepse rikujtoj këtu dhe Savjanin që është larguar. Me katër vajza të talentuara, me katër vajza punëtore, me katër vajza me një zemër shumë të madhe, edhe që asnjëherë nuk jam friksuar të për të ikur në këtë skenë, sepse vërtet që ti je artist është vërtet shumë e fortë dhe duhet kesh pak guxim që të ngjitesh në skena. Juli, ti ke mësuar shumë sekrete të profesionit, atyre të katërtave. Ato çfarë kanë shumë mbyrë me ty, ti çfarë ke marr nga energjia atyre? Katër vajza. Juliana dhe katër vajzat e saj. Mami dhe katër vajzat, edhe vërtet që e vlerësoj shumë të faktin që ato janë kaq të afrueshme dhe kaq të dashura. Në dhomën e grimit, po më thoje pak më parë, ka më shumë emocione se sa kur dola në Eurovision. Pse kishe kaq shumë emocion? Po ju e pat vetë njerë, isha në lartësi. Këpucët i hoqa, se kisha frikë, jam pak frikacake nga lartësia dhe kisha frikë mos bia, po sigurisht që është punuar shumë të javë, është punuar fort, edhe e madhja, si gjithmonë Vera Grabocka, ka bërë një punë të jashtëzakonshme në këtë performancë, ka nxjerrë të gjithë arsenalin e saj, kam përshtypjen. Edhe unë e falenderoj vërtet me gjithë zemër që përkujdeset për çdo artist, ashtu sikur se është përkujdesur për të gjithë këta të rinj që kanë dashur të bëhen artist në jetën e tyre. Një falënderim për punën edhe për palodhjen e saj. Se ne kemi në fakt një sekret këtu në stafin tonë, që jo të gjitha stafet e kanë. Ne themi që për çdo pyetje një është përgjigja, dashuria. Këtu në X Factor ka shumë dashuri. Kjo është e vërteta. Juliana. Jo, do të më lejosh, po gjithsesi e mbarojmë pyetjen, por do të më lejosh që pikërisht për këtë dashuri të madhe, unë do doja të bëja edhe disa falënderime të vogla. Ta bësh si në ndarjen e çmimeve Oscar. Se si asnjëherë tjetër nuk organizohet ndonjëherë stafi kështu fuqishëm për të bërë mrekullira siç janë bërë këtu. Edhe do të më falni edhe publiku, po unë me shumë dëshirë do doja t'i falenderoja të gjithë ata persona që kanë punuar fort në gjithë këtë javë, sepse po afrohen drejt fundit. Të doja të falenderoja gjithë ata që kanë punuar me imazhin jo vetëm të rinjve, por me imazhin tonë në panelin e jurisë,
në imazhin tim sot që është si asnjëherë tjetër. Klodin, Lilin, edhe nga zemra do falenderoj një veri person të veçantë për veten time, Mirandën. Juliana, një pyetje kam unë tani përpara se të jap duart trokitë dhe ngrohtësinë e fundit, pastaj performancës, sepse do të duhet ulesh në panelin e juristës ose të përgatitesh bashkë me konkurrentët e tu për momentin e madh të mbrëmjes. Kush do ta fitojë X-faktorin? Ama kush do ta fitojë? Ja që nuk e gjejmë dot. Okej, unë mendoj vërtet që sot në mëngjes, më falni që po zgjatem, po vërtet që sot në mëngjes më duk sikur ishim në finale. Se vërtet që janë 5 djemë dhe vajza këtu që janë vërtet talentuar dhe do t'i ishte shumë mirë që se cili për tyre ta prej të ëndër në të fituarit. Dhe ta fitoj a i që vërtet e do është me i miri, a i që publiku me ndonë, a i që publiku e voton fuqishëm, edhe që vërtet e meriton për ta fituar. Janë me të vërtet shumë të talentuar dhe janë me bindur që ju do t'i mbështesni dhe do t'i hapni pak hapsirë, se e keni pushtuar skenën shqiptare, atyre hyrjeve të reja në tregun diskografik shqiptar.